Zakonisht duhet me pas parasysh parakulturën që i ka qenë e mbjellët sera apo fusha e hapur. Do si do profilin e qarkullimit bimor. Po, zakonisht na këshillat e para që ja vjapin fermerve, ju thujmë me zbatu qarkullimin bimor. Dhe me honë, që aty ku ka qenë e mbjellën, speci mëst milet edhe vitin tjetër. Për arsye se aty bëhet shfrytëzim i nehanshëm i ushqimit, po edhe ekziston mundësia e paraqitjes së ndonjë smundje ose dëmtuesve. Natyrisht ka më shumë baroja. Baroja ka smundje mundot më pas, shfrytëzim i nehanshëm i ushqimit, edhe normal bazuar në kushtet klimatike tash që po mbretërojnë. Në Kosovë duhet më pas kujdes te ujitja pas mbjellje së fidoneve. A duhet shoqërohen këto masa që po thoni ju edhe me analiza toka për të përcaktuar edhe nivelin e përbërës e tokës përfshirë përbërësit kimik? Ata që kanë si përfoqet modhe, është dëmasdoshme analiza e tokës. Disa analiza i bojmë na për klient tonë, po ato që janë ma me rëndësi nuk mujna mi bojmë, se duhet një pajisje ma e sofistikume. Mirë po, ata që kanë serat moja, gjithë qysh të pakten që do të 200 vit ose 300 vit, mi bon analizat, nuk kushtojnë shtrajt, bonhën edhe në Kosovë, edhe tash, kur t'i bojmë analizat, na e kemë një pasyrë të mirë, se sa është e posur edhe me qëfar, plihë është i posur tu o ka, ku kemi mi mbjellë fidonet, në mënyrë që me logaritë dhe formulën e plerimit edhe të riplerimit gjatë kultivimit. Kjo kohë s'këtë imponon edhe masat mbrojtëse shtesë, ndryshe kur nuk man, kur man thatësi. Natyrisht që duhet edhe trajtime tash këtë kohë t'jen edhe ma shumë se sa që duhet. Qëka i preferoni ju tash perimtarët? Hopin e porë që duhet me zbatu fermerët është ajrusja, po vlasë për sera, ajrusja e serës. Në më hondë edhe në kuhën kur është vrontë, temperatura është e lartë pak këtu, po pe vrejme dhe na në bostë organizmi që temperatura është pak e lartë. Kështu që duhet muajru sera, e jo me lonë mbyllë, përshkak se është pak ftoft edhe është vrontë. Kur s'ka dilë, bima nuk mundet me kry procesin e fotosintezës edhe zbërthimin e materjeve ushqyese. Kështu që ajrusja është e dëmëzdoshme edhe kur është kuha e vrontë. Pastaj, kur të nërohet me një ambient tjetër bima, këtu po shije që ka qenë një përkujdesje intenzive, dhe me thonë trajtimi gjdo javë me programin që e kemë na për programin, dhe me thonë preparatet parantaluse, fungicidet edhe insekticidet, po edhe ata du të me vazhdu, sepse bima po shkon me një ambient tjetër, mundet me konë doka me ndë një infekcion, mundet me konë ojri me një infekcion, ka pas na infekcion vitin e kalum që ata s'kan mujt me vrejt. Kështu që duhet me zbatu programin e mbrojtjes edhe ata gjatë procesit të kultivimit. Dhe të dëgjojnë fjallën e ekspertis në konkretisht si duhet tash. Ekspertat duhet mu konsultu me ekspertat mos me përdur në i preparat pa lidhje me mbrojt, mas pari me mbrojt organizmin e vetë, të familjes, po edhe e ti tash si produsi fidone dhe ki posto këto që thoni ju parasysh edhe në ushtimin e fidones edhe nga këtu mund të reflektojt të konsumatori. Këto du të prodhimtaria e fidone është shkencë në veti. Dhe me thonë qelësi i suksesit është një fidan i pastër pa smundje, pa insekte, me lartësi që është e parapone, sikur bashkimi evropian, sikur edhe rregulluaret ose ligjet e Kosovës për prodhimtarinë e fidoneve, do të thonë mos me kon fidoni shumë i lartë i gjatë, me pas trashësinë e kërcillit, numrin e gjethëve, kështu që në bazë të këtyre parametrave dhe suksesi është i pa